Një mikpritje dashamirë se të paktën në minutat e para me yllin e mirënjohjes për kancelaren Gjermane në vizitën e saj të dytë dhe përmbyllëse si kancelare në Ballkan, aşmë tepër në Shqipëri. Kjo ishte dhurata e pare kryeministrit. Do të presim për qëndrimet edhe orët në vim për çështje minutash, më eksaktësisht në 14:35 minuta do të kemi mundësi të dëgjojmë më të qarta artikulimet dhe qëndrimet që vijnë nga të dy liderët. Zonja Merkel ise do të flasë në një konferencë për mediat pikërisht me kryeministrin Rama. Ndërkohë, takimet kokë me kokë me liderët e tjerë, ka ndodhur një spostim do të ndodhin pas këtij komunikimi. Ndërkohë me mua në studion e ditarit është bashkuar analisti Gjergji Vurmo, mirëdita dhe mirësevini, i cili besoj gjithashtu e ka ndjekur me kuriozitet të shtuar këtë vizitë rëndësishme për Shqipërinë sot apo jo. E kam ndjekur me kuriozitet, por nuk besoj se është një vizitë e rëndësishme, sigurisht për më tepër në Shqipëri, është vizita e dytë gjatë qeverisjes së Partisë Socialiste. Është një vizit, do thoja që një farë mënyre konfirmon edhe rëndësin që jep Gjermania rajonit Balkanit perëndimor dhe perspektivës së rajonit, perspektivës europiane, por në këtë fund mandatit të kancelares Merkel nuk besoj se duhet të presim për themi ndonjë hov të ri në qoftë në këtë proces apo qoftë edhe në marrëdhënien e rajonit me Bashkimin Evropian. Kështu që e kam ndjekur me shumë interes, por edhe me pritshmëri të kufizuara. Pritshmëri të kufizuara, e keni fjalën, më that hera e dytë në mandatin e Partisë Socialiste. Në fakt Partia Socialiste po shkon drejt mandatit të tretë dhe kështu rastisë dhe fundi e epokës Merkel. Ju besoni se kur konsulenca që qëndron afër Merkel e këshillon që të bëjë një vizitë kësaj natyre, aq më tepër kur përmbyll karrierën, ka parasysh liderin dashamirës Rama, Partinë Socialiste, apo ka parasysh interesin e saj për Shqipërinë? Unë mendoj se është një, do thoja është një vizit krejt logjike që bën sens vërtet me të gjithë investimin e zonjës Merkel, të paktën në planin e politikës jashtme. Sigurisht që Ballkani Perëndimor është rajoni më i afërt me Bashkimin Evropian dhe zonja Merkel, sidomos prej vitit 2014, me procesin e Berlinit është investuar edhe personalisht për të themi për të mbajtur këtë rajon të ankoruar me perëndimin, të ankoruar me perspektivën e Bashkimit Evropian. Ndonse në këto, themi në këto 6-7 vjet, ajo perspektivë sa vjen dhe është dobësuar më shumë dhe këtë e nxjerrin në pa edhe studimet ndryshme cilat tregojnë se edhe pritshmëritë e qytetarëve të rajonit Ballkanit Perëndimor tashmë janë shumë të kthjellta dhe gjithmonë ndoshta më realiste, më modeste në raport me të kaluarën. Mendoj se është diçka midis, së shpejti pritet të dalin të dhënat e një sondazhi rajonal të organizuar nga Fondi Europian për Ballkanin dhe ato dhëna thon pikërisht këtë, sidomos moshat e reja deri në 18 deri në 29 vjeç tregojnë një pritshmëri shumë realiste dhe një herë është edhe mbështetja për antarësimin në Bashkimin Evropian te kjo grupmosh është më e ulët sesa te grupmoshat e tjera. Por nga ana tjetër kjo grupmosh janë grupmosha të cilët janë më mirë të arsimuar, janë grupmosha të cilët kanë udhëtuar shumë shumë dhe kanë parë shumë shumë sesa gjeneratat e më të vjetra. Le të quajmë truri i shoqërisë, por që ndoshta mund të jetë ngjizur dhe rritur me ëndra të reja. Ndryshe nga brezi që kishte pritshmëri maksimale vetëm për çështjen e integrimit të Shqipërisë. Mbase Kjo grup mosh është më pak e dëshpëruar se që janë grup moshat e tjera, të cilat nuk shohin asnjë zgjidhje për problemet dhe sfidat e vendeve të tyre përveç antarësimit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që kjo grup mosh me sa duket sheh edhe dritë në fund tunelit dhe sheh edhe jetë përtej perspektivës antarësimit ose jo në Bashkimin Evropian. Zoti Vurmo, më folët për pritshmëri dhe perspektivë ndoshta të kufizuar pas epokës Merkel. Pse e keni këtë bindje ose këtë dyzim, po them të këtij momenti, nuk besoni tek qëndrueshmëria e politikës së jashtme ose linjës së kontinuitetit që mund të ndjeki Gjermania pas Merkelit, kushdo qoftë ulur në atë karrige ose i uluri? Ka pasur jetë para epokës Merkel dhe do të ketë jetë edhe pas epokës Merkel. Nuk ka asnjë dyshim. Megjithatë,
roli lider i Gjermanisë gjatë epokës Merkel sigurisht ka qenë shumë i theksuar dhe për këtë ka pasur një sër arsyesh. Dhe mendoj se duhet të ruhen minimalisht ato arsye ose ato kushte më minimale në mënyrë që ajo epokë të vazhdojë. Cilat janë kushtet? E para sigurisht duhet jetë një ekonomi shumë e fuqishme, siç është Gjermania. Se nga ana tjetër ne kemi edhe vende të tjera të Bashkimit Evropian, siç është Franca për shembull, apo siç ka qenë edhe Britania, që kanë qenë ekonomi të fuqishme, por nuk janë vendosur Franca pavarësisht se ka tentuar Macroni disa herë, nuk ja kanë dalë të vënë në hije, të themi leadershipin në nivel evropian të Gjermanisë nën Merkelin. Mendoj se kushti i dytë që është edhe më i rëndësishëm është të ketë një mbështetje, të themi, të pakontestueshme së brendshmi, siç e ka pasur Merkeli, qoftë mandatin e parë, qoftë të dytin, por një shumicë që është ruajtur edhe në vazhdimësi, pavarësisht se mandatin e fundit mezi u ndërtua qeveria. Dhe ajo që është më e rëndësishme, brenda vendit të ketë ose forcat euroskeptike ose populiste të mos jenë aq kërcënuese saç kanë qenë dhe saç janë ende në Francë për shemb. Mendoj se këto janë kushtet më minimale. Mund të afektonin qëndrueshmërinë e një lideri ose kancelari të ardhshëm. Megjithatë kur thash jetë para dhe pas epokës Merkel, në fakt e ngushtova në një prizëm që vjen pothuajse bilateral në raportin me Ballkanin Perëndimor e veçmas me Shqipërinë, ku ajo ka pasur një përkushtim të pazakonshëm e ndoshta edhe një kontribut të madh. Atë protektoratin përgdhelës që e ka bërë sidomos në vitet e fundit, a do të jenë të aftë dhe a do të kenë vullnetin ta bëjnë pasardhësit? Me ato shifra që shohim në sondazhet gjermane, them se po, sepse në avantazh janë pikërisht partia e cila është partia si motor e Partisë Socialiste dhe partia e cila ka qenë shumë pro zgjerimit, madje edhe pa kushte krahasuar me CDU-CSU-n. Ndërkohë CDU-CSU-ja në gjithë marrëdhënien e vetë, sidomos në vitet e fundit, ka qenë pikërisht ajo forcë e cila ka vendosur theksin te kriteret e shtetit ligjor, konsolidimin demokracisë, institucionet të forta dhe kështu me radhë. Pra, ja kanë dalë gjithmonë të gjenë një balancë. Në qofë se gjykojmë vetëm nga pikpamja e spektrit politik, normalisht po, duhet presim një marrëdhënie edhe më të thelluar. Por në qofë se i shohim gjërat në një plan pak më të gjerë, duhet po ashtu të jemi të vetëdijshëm për faktin që Shqipëria në Ballkan, por edhe në Europë, nuk është qendra e botës. Sidoqoftë edhe në listën e problemeve mund të jetë zhvendosur si prioritet në vijim, qoftë edhe pas kancelares, qoftë edhe për shkak të krizave globale që kërcënojnë çdo shtet perëndimore në rang global, siç e kishim rastin e pandemisë së fundit. Po, atëherë në qoftë se e hapim edhe më gjerë analizën krahasimore dhe marrim konsiderat edhe sfidat të tjera, edhe më globale, sigurisht që vendi jonë është, jo vetëm i joni si Shqipëri, po edhe si rajon është, kalon në një plan shumë më të... Kësisoj ushqejm tezën tuaj dhe ulim pritshmëritë. Unë mendoj se pritshmëri më të ulta ose më modeste dhe forca më shumë të përqendruara tek detyrat tona të shtëpisë janë ato që na nevojiten ne dhe mendoj se do të jetë pikërisht ajo çfarë duhet ne t'i vëmë vetes tonë përpara si qëllim pasi me gjithë investimin e epokës Merkel, me gjithë investimin e Gjermanisë, me gjithë arritjet apo edhe mos arritjet që ka pasur jo vetëm procesi integrimit evropian, por sidomos procesi i Berlinit, është e qartë që të paktën për 5 vitet e ardhshme nuk do të jetë çdo gjë siç ka qenë në 5 vjeçarin e shkuar. Sepse ju e dini që të barazvlefshme me pritshmëritë tona janë zakonisht paratë që ne kërkojmë, donacionet që ne marrim, kredite lehtësuara, pra kemi të barazvlefshme ose më saktë të numëruara lehtësisht, por pritshmëria mund të jetë edhe ky kontribut i vazhdueshëm që është dhënë edhe në raport me skeptikët për të na lehtësuar pozicionet si Shqipëri, për të na ndihmuar në rrugën integruese. Un jam partizan i teze tjetër që procesi i integrimit evropian është në një krizë të thellë dhe ka nevojë për t'u ridimensionuar nga e para.
Që është dhe ideja e kancelarës Merkel, në fakt. Është një ridimensionim të cilin për fat keq ne nuk mund për cilin ne as nuk mund të kontribuojmë. Pra është një sfidë të cilën duhet ta marri mbi vete dhe ta adresoj Bashkimi Evropian. Për fat keq, këtë 10 vjeçar, ashtu si edhe shumë sfida të tjera, sidomos sfida që kanë të bëjnë me qeverisjen e brendshme dhe menaxhimin e brendshëm të Bashkimit Evropian, BE-ja nën epokën Merkel ka preferuar ti anashkaloj, ti shtyj për më vonë, pra të mos u jap zgjidhje. Pra BE-ja ja ka dalë të ruaj një lloj status quo-je të sfidave thjesht duke menaxhuar problemet që të mos por jo duke u dhënë një solucion final, por jo duke gjetur një zgjidhje finale. Në bisedën paraprake që unë kisha me zotin Çeku, ai më tha se nuk ka asgjë rastësore sipas tij, as në politikën, as në diplomacinë dhe as në strategjitë gjermane. Dhe kësaj nuk e quajti rastësore as për zgjedhjen e Tiranës dhe Beogradit. Ju duke pasur pritshmëri më të ulta për këto vizitat, a gjeni një lexim të dytë në këtë përzgjedhje të zonjës Merkel? Jo, besoj bie dakord, por duke qenë një themi një profesionist që vjen edhe nga fusha e shoqërisë civile, mbase analiza ime është shpesh edhe më emocionale. Për shembull, unë mendoj se në këtë tur të Merkelit dhe më vjen keq që nuk e konstatoj një vizitë për shembull edhe në Prishtinë. Prishtina është Kosova është i vetmi vend në 6 vitet, në 5 vitet e kaluara, e shkuara që ka pasur një rritje në notën e demokracisë. Dhe kjo sipas indekseve, sipas indeksit të Nations in Transit, për shembull të Freedom House-it, është i vetmi vend. Të gjitha vendet e tjera nga 2016 deri në 2021, vlera, nota e përgjithshme e demokracisë ka qenë në rënje. Kosova është vetmi... një kriter më tepër për zgjedhjen e zonjës Merkel, por ja që nuk, por a duhet të ngushëllohet ndoshta ose të marrë kurajo nga qëndrimi që zonja Merkel mbajti në Beograd në raport me dialogun me Kosovën dhe njohjen e pavarësisë, e quajti ose ja rikujtoi edhe një herë Aleksandar Vučić që është një kusht i panegocueshëm për rrugën drejt BE-s. Pra, ka një fije ngushëllimi sot Kosova dhe Albin Kurti. Nuk e di, mbase në këtë rast pritshmëritë e mia janë më tepër se sa mesatare. Unë mendoj që kjo ishte minimumi që zonja Merkel mund të bënte dhe duhet të bënte. Dhe më bëhet qefi në fakt që e shoh të artikuluar si të tillë. Por nga ana tjetër edhe një lloj mbështetje duke vlerësuar edhe leadershipin e zotit Vučić, ne edhe këtë e pam deklaratat e zonjës Merkel. Gjë e cila mua edhe si hulumtues i tranzicionit apo i demokratizimit të vendeve nuk më rezulton se është e vlefshme ose nuk më rezulton një kompliment që duhet me patjetër t'ia bëj Aleksandar Vučićit, për më tepër një njeriu, një për mendimin tim një autokrat i cili e ka çuar Serbinë drejt një rënjes. Do në fakt, kjo është një kritikë që i shkon edhe së brendshmi në adresë kancelarës Merkel, ka qenë opozita serbe e cila e ka akuzuar vazhdimisht që disi e ka dëmtuar demokracinë e brendshme në politikëbërjen serbe, pikërisht kjo lloj mbështetje ose kredite shtesë që janë dhënë Aleksandar Vučić, por a gjeni një shpjegim në këtë drejtim, nëse flasim për Gjermaninë, për një personalitet politik si Merkel? Unë mendoj se opozita serbe nuk ka dhënë mjaftueshëm sinjalet e duhura, jo vetëm tek Gjermania, por edhe tek perëndimorët. Deri diku e mirëkuptoi kritikën e tyre, pasi ka qenë një ndihmës që në mënyrë indirekte Gjermania apo Merkel ja ka ofruar Vučićit, ashtu siç ja ka ofruar në fakt për të vërtetës edhe kryeministrit Rama këtu tek ne apo edhe ndonjë shtetari tjetër në Ballkanin Perëndimor. Por nga ana tjetër, në mënyrë që të jesh korrekt me atë kërkesë, duhet që edhe ti si opozit në Serbi të kesh një kurs, themi, më pro demokracisë, më pro perëndimit dhe të mos flirtosh qoftë me ndjenja nacionaliste të cilat në vitet 90 e kanë shkatëruar këtë rajon, qoftë edhe me influenca që vijnë nga lindja. Kështu që e shoh gjithatë këtë flirtin dhe kashillikun e kanë bërë pothuajse të gjitha palët në momente të caktuara kur kanë qenë disi në armiqsi ose të zhgënjur nga pritshmëria që kanë pasur me BE-n apo dhe Gjermaninë. E ka bërë kryeministri ynë, e ka bërë shpesh Aleksandar Vučić me dorë më të fortë duke pasur patëricën ruse. Patjetër, dhe Vučić është në pozita shumë komode dhe shumë më të fuqishme sesa kryeministri Rama për të bërë atë lloj karshilliku apo për të marrë
edhe pozitat e një lideri që ja lejon vetes të kritikojë edhe fuqit globale. Dhe Bashkimin Evropian është aktualisht BE-ja është struktura të cilën gjithkush mund ta kritikojë në mjaft lehtësisht. Por në çdo rast mendoj se të njëjtat gabime që bëjmë teksa kërkojmë një Gjermani më të qëndrueshme ndaj vlerave demokratike ose ndaj kërkesave për shtetin ligjor, mendoj se të njëjtat kërkesa duhet edhe qytetarët e Bashkimit e Ballkanit Perëndimor të kenë ndaj vetes së tyre. Pra, në momentin që ne shkojmë në zgjedhje dhe votojmë për kandidatët, mirë është votojmë për kandidatë ndershëm, jo për kandidatë të cilët vinë apo të cilët përfaqësojnë edhe interesa nga undergroundi. Kësisi do të ndihmonin veten pa pasur si referent gjithmonë asistencën ndërkombëtare, qoftë nga zonja Merkel apo një kancelar tjetër në vimësi. Në dy dekadat e ardhshme është tejet e rëndësishme dhe duhet të mos kemi asnjë lloj iluzioni që do të vi BE-ja apo dikush tjetër të na shpëtojë nga hallet tona. Prandaj ndoshta këtë zgjim sa do të ronditës mund ta bëjë edhe largimi i kancelares Merkel, mund të shërbejë si ndërgjegjësi. Shpresoj, por ne shpesh jemi kapur, jemi më komod duke ndërruar, nga njëherë edhe me sy të hapur. Sot i vurmë, procesi i Berlinit gjithashtu mban autorsin, po themi, dhe kontributin e jashtëzakonshëm të zonjës Merkel dhe besohet se një nga motivacionet për përzgjedhjen e Tiranës dhe Beogradit ka qenë edhe vimësia ose një garanci në këtë drejtim. Në fakt, pak është prekur si produkt nga qytetarët shqiptar, çfarë do duhet të ndjenin si lehtësira t'ua bënin jetën më të thjeshtë në drejtim të bashkëpunimit rajonal. A besoni në vazhdimsinë e këtij projekti dhe a ka vullnet rajonal për ta bërë këtë? Dhe a mendoni që politika gjermane do të jetë sërish e investuar në këtë drejtim poshtë zonja Merkel? Kësaj radhe nuk flasim për një mbështetje të përgjithshme, por në këtë linjë, në paradhomën për integrimin e Shqipërisë, ku gjithçka ka ndryshuar, edhe kushtet e BE-s për procesin e zgjerimit tashmë janë krejtësisht të ndryshme dhe ndoshta jetesa në paradhom mund të shkojë më gjatë. Ne kemi shumë kohë që po jetojmë në paradhom, në fakt dhe unë mendoj se në këtë 10 vjeçar shumë procese do të rivlerësohen. Është tashmë e qartë për shumë kënd që procesi i integrimit evropian, palët përfshira në të janë tërësisht thuajse në denial, në mohim. Pra, është dukshëm qartë që një proces, ky proces ka ngecur dhe ka nevojë për një reset nga e para. Procesi i Berlinit duke e vlerësuar këtë ngërç në politikën e zgjerimit, shërbeu për një farë kohe për ta mbajtur gjallë këtë të themi ndjenjën pro-europiane apo mbështetje ndaj antarësimit në Bashkimin Evropian në rajon. Megjithatë kemi mbërritur aktualisht në një stad kur tashmë siç e thash edhe nga ato të dhënat e një studimi i cili pritet së shpejti të publikohet, kemi mbritur në një stad kur gjërat janë shumë të qarta dhe popullsia tashmë nuk mund të gënjehet. Pra, kemi nevojë edhe ne për realitete dhe procese të reja. Disa lider, siç janë Vučić, Rama, edhe Zaev, duke e kapur këtë nevojë të këtij realiteti, kanë bërë hapin përpara, sigurisht në interes të në funksion të interesave të tyre të ngushta politike, jo domosdoshmërisht me interes të qytetarëve të vendeve të tyre përkase. Po, atëherë në këtë rast kujt do të shërbenin këto linja paralele dhe asht ndër të tjera këtu so zonja Merkel për t'ju thënë që mjaftohuni dhe investohuni te procesi i Berlinit. Nuk keni nevojë për emërtesa të tjera që në fakt duket se shpesh kanë të njëjtat qëllime, të njëjtat misione, por pak arritje. Kur thash që shumë procese do të duhet të rimendohen dhe ridimensionohen, kisha parasysh pikërisht për këtë gjë. Nga ky moment e tutje gjatë këtij 10 vjeçari, me sa duket, do të shpalosen edhe alternativa të reja. Një pjesë e tyre ne i kemi kërkuar, i kemi shpalosur Open Balkan, apo një pjesë janë ofruar edhe në mënyrë indirekte, edhe nga vendet ndryshme anëtare. Mendoj se nuk ka asnjë gjë tragjike të mund të shohësh alternativa të tjera. Por në një moment kur procesi i zgjerimit nuk trajtohet më ashtu siç duhet trajtuar në mënyrë strategjike,
atëherë nuk duhet të mbetemi peng i një procesi i cili dukshëm nuk ofron zgjidhje. Megjithatë, besoni se kanë ndihmuese diçka ose plotësuese nëse janë të njëjta të natyra nismash dhe ne ndrojmë emërtesat? Po deri diku kjo ka ndodhur edhe aktualisht, domethënë, ishte tregu i përbashkët ekonomik që u nxit në kuadër procesit Berlinit, ishte procesi i Berlinit, është Open Balkan. Ishte mini Schengeni ballkanik që thuajse në të njëjta terma është vërtitur. Janë të gjitha këto, por të gjitha këto tentativa ose nismat bëjnë të kuptosh një gjë shumë të thjeshtë. Nuk ka pasur zgjerim deri më sot të bashkimit evropian i cili nuk ka qenë strategjik. Zgjerimi me Irlandën, Danimarkën dhe Britaninë e Madhe. Madje Britania e Madhe mbeti peng e vetos Charles de Gaulle-it për shumë vite. U desh të largohej de Gaulle që Britania të antarësoj. Antarësimi i Greqisë, antarësimi i Spanjës, sapo kishin dal nga junta ushtarake. Antarësime të tjera, antarësimi 2004, sigurisht Big Bang-u, janë të gjitha vendime strategjike. Pra, janë vendime të cilat Bashkimi Evropian e ka konsideruar atë zgjerim strategjik. Dukshëm, zgjerimi me Ballkanin Perëndimor është strategjik vetëm në letër, por jo në praktik. Kështu që nuk kemi përse të mbetemi peng, jo vetëm ne, por edhe vetë Bashkimi Evropian i një procesi që nuk ofron zgjidhje. Ose duhet ta ridimensionojmë nga e para atë proces, duke marrë, duke pasur si bosht pikërisht këtë vendim strategjik për të zgjeruar në Ballkan, për ndryshe çdo alternativë tjetër që nuk bazohet në këtë premis, pra zgjerimin si një vendim strategjik të BE-s, është thjesht një pengmarrje dhe një agoni edhe më e gjatë. Të shohim nëse do të ketë oksigjen të ri me këtë vizitë të sotme. Unë ju falenderoj për analizën që na sollët në studio. Faleminderit.